4 shkurti pra dita e ndërgjësimit për kancerin nga cilë në studio dhe doktoresh Daniela Begner, është mjeke onkologe dhe flasim sot për rëndësinë e diagnostikimit në kohë të hershëm pra sepse kjo ndryshon prognozën për pacientët e gjithashtu e për disa metoda të reja të trajtimit cilat e kam përmirësuar ndjeshëm cilësinë e jetës atyre që jetojnë me kancerin. Mirëmëngjes. Doktoresh, kënaqësi që ju kemi. Faleminderit për ftesën. Në fakt ju me të drejtë edhe ne kemi vënë re që ndoshta në këtë periudhë pandemie jemi të tërë fokusuar tek COVID-19, gjithë pasojat që solli, edhe duket sikur është vetëm një sëmundje që prek njerëzit për momentin, por në fakt ka edhe shumë të tjera siç është edhe kanceri apo jo. Në ç'bilanc jemi sot? Flasim në vendin tonë, pak a shumë ai sa ju keni kuptuar. Sëmundjet tumorale janë një çështje shëndetësore shumë e rëndësishme, sepse në bazë të statistikave botërore ka një shkallë të lartë sëmundshmërie dhe po ashtu një shkallë të lartë të vdekshmërisë. Mm-hmm. Kjo e lidhur me një serë faktorësh. Sot është 4 shkurt dhe është dita botërore kundër kancerit. Është një nisëm e marrë nga Unioni Ndërkombëtar i Kontrollit të Kancerit, mbështetur dhe nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, dhe ka si qëllim që individët, popullata të ndërgjegjësohet se çfarë është kanceri, kush janë faktorët e riskut, si mund të parandalohet kjo sëmundje dhe kush janë mënyrat më të mira për ta diagnostikuar dhe për ta trajtuar. Në këtë mënyrë ne tulim shkallën e sëmundshmërisë dhe po ashtu shkallën e vdekshmërisë, mm-hmm. sepse siç e përmenda edhe më parë, është një sëmundje mjaft serioze. Është në fakt serioze dhe në vendin tonë ndonjëherë as nuk zihet në gojë. Me që kam parën kulturalisht, flitet për një sëmundje të rëndë, dhe tjere, tjere, tjere. Është kjo ndo njëherë penges, doktoresh, mos duhet të flasim më shumë, më pak druajnë tje, në mënyrë që njerëzit edhe të ndërgjegjësohen, edhe të kuptojnë më mirë, edhe të ruhen më shumë? Kjo është e vërtetë, sepse një ndër faktorët është edhe që konsiderohet në duke u nisur dhe nga niveli kulturor si çështje tabu. Por unë do thosha që dhe në bazë të statistikave bazuar te Globokani, në vitin 2020 janë regjistruar 19 milion raste të reja në gjithë botën dhe 10 milion vdekje. Pra, janë shifra shumë të konsiderueshme. Të gjithë njohim dikë, ose një familjar ton, ose një mik, një mikesh, që mund ta ketë kaluar dhe që dinë se çfarë kalvari fshi. Dhe me pandeminë e COVID-19 ka dalë prapë një problem që ka ndikuar negativisht në pjesën e sëmundjeve tumorale, sepse ka sjellë që këto sëmundje të diagnostikohen në stadet avancuara dhe të rritet edhe shkalla e vdekshmërisë. Do të mos shkuar pra tek mjeku në kohë, po themi sepse spitalet ishin. Sa ndihmon vërtet parandalimi pra për kur kapet në kohë apo më herët, ndoshta në stadin fillestar? Parandalimi ndihmon sepse e kap sëmundje në stadin e hershëm, pra në atë momentin që ajo është prezente në organizëm, por akoma nuk ka dhënë klinikën, mm-hmm. dhe për këtë arsye të smurët nuk shkojnë të paraqiten tek mjeku. Dhe ne nga ana në gjuhën mjekësore i quajmë faza subklinike. Pra kemi ato teste depistuese, të cilat duke i praktikuar, sidomos në rastin e kancerit të gjirit, kancerit qafës të mitrës, kancerit zorës së trashë, është për të ardhur keq që këto tre tumore të diagnostikohen në stadet avancuara, sepse janë tre tumore të cilat nëpërmjet testeve depistuese mund të zbulohen në kohë. Mm-hmm. Dhe duke u zbuluar në kohë, ne shpëtojmë miliona jetë njerëzve. Mm-hmm. Pse thoni pra duke është për të ardhur keq, sepse duaj që të qartësojmë këtu, nëse kapen në kohë, këto mund të janë të kurueshme, janë të trajtueshme me është më lehtë të parandalosh se sa të trajtosh. Natyrisht, ajo është më e rëndësishme. Po, shkenca sa ka ecur në këtë mjeksi, sa ka ecur në këtë drejtim, sepse ka natyrisht të reja që vijnë apo jo mënyra për qoftë për të diagnostikuar më herët, por ndoshta edhe për të kuruar. Pra, në çfarë është mjeksia në këtë? Në fushën e onkologjisë për ditë bëhen research ose studime kërkimore në alternativat e reja parandaluese, në alternativat e reja diagnostikuese dhe po ashtu edhe në alternativat e reja mjekuese. Mm-hmm. Pra, përsa i përket trajtimit sistemik që ne e quajmë ose trajtimit të përgjithshëm që për një sër vitesh është përdor kimioterapia, tani janë shtuar të një sër trajtimesh të tjera, siç është imunoterapia apo target terapia, të cilat japin një rezultat shumë të mirë në kontrollin e sëmundjes. Pra, sidomos në fazën e 4-t ose në shkallën e 4-t të sëmundjes që arrin ta mbajnë, domethënë për një kohë më të gjatë nën kontroll dhe në këtë mënyrë smuri jeton më gjatë. Mm-hmm. Pra mund të përmend të përmenda më parë imunoterapia, të target terapia, përmendim cetuximabin në rastin e kancerit kolorektal që është një medikament që është shumë i rëndësishëm dhe i jep një efekt shumë të mirë në mbajtjen nën kontroll të sëmundjes. Mm-hmm. Po ashtu dhe imunoterapia në rastin e kancerit të gjirit, në rastin e tumorit të lëkurës, për shumë melanomës, apo kancerit të mushkëris. Pra janë metoda të reja mjekuse, për që kanë një efikasitet shumë të mirë. Doktoresh, shpesh lexojmë edhe
shohim në televizion apo online për zbulime të reja, siç po thonë tani terapi të reja. Sa janë këto të disponueshme, të prekshme nga pacientët shqiptar? Përkthehet kjo në realitetin ton, sepse nganjëherë tingëllon edhe si fantashkencë, po themi. Po sa është e kjo e mundshme për të kërcëton, nuk e di, në periferinë e Tiranës, po themi. Është e vërtet dhe një ndër faktorët që ndikon edhe në cilën fazë mund të zbulohet smundja janë pikërisht edhe barrierat që hasin të smurët, lidhur me ku ndikon dhe statusi socioekonomik, niveli kulturor apo vendosja gjeografike. Pra, ata të smurët të cilët jetojnë në zona rurale, krahasuar me të smurët që jetojnë në zonat urbane, e kanë më të vështirë atë aksesin ose mundësin për të përfituar nga shërbimet shëndetësore, parandaluste, diagnostikuste apo trajtuese të kancerit. Po ashtu dhe niveli ekonomik është një faktor shumë i rëndësishëm, sepse janë terapi që janë të kushtueshme dhe është kjo gjë ndikon se sa ata do ta kenë të mundur që ta sigurojnë këtë mjekim. Duke qenë se ju i vini dhe i mshoni shumë dhe fakti. Prandaj ne, më fal që ju ndërpres, duhet një bashkëpunim të gjithë së bashku të bëjmë diçka, sepse nuk mjafton vetëm një person apo vetëm një grup i caktuar njerëzish, por duhen një bashkëveprim i të gjitha strukturave mjekësore. Ju i vini të i mshonit fakti që duhet parandaluar, pra duhet gjithmonë ta kemi, si thua, veten në kujdes të vazhdueshëm me kontrolle të vazhdueshme. Sa është rritur ndërgjegjësimi i shqiptarëve në këtë aspekt? Pra sa jemi ne të kujdesshëm ndaj shëndetit të vetes tonë për të parandaluar që do të ishte akoma edhe për të kapur një sëmundje qoftë në stadin fillestar, pra. Ndërgjegjësimi është rritur, por prapë lë për të dëshiruar. Ka ato problematikat e veta. Por thash një në rastin e kancerit të gjirit, një mamografi skrinuese nuk kushton asnjë gjë. Në rastin e kancerit të shafës mitrës, një pap test, po ashtu nuk kushton asnjë gjë. Një kolonoskopi në rastin e kancerit të zorrës së trash, po ashtu. Pra në këto tre janë tre tumore që hasen dhe më shpesh, por dhe që mund të parandalohen. Qartë. Pra jo të shkojmë te doktori vetëm atëherë kur na dhëm diçka apo jo edhe më herët. Fatkeqësisht në fundit ditë këtu qendron, kam përshtypjen edhe forca e saj është që për një pjesë mirë të kohës ti nuk e kupton që ajo është aty dhe nuk ke asnjë shenjë derisa pastaj kur e kupton është ka kaluar shumë kohë. Po a ka mënyra apo analiza apo kontrole që njerëzit mund të bëjnë, po themi në forma më rutinë, cilat do të ishin indikator të një shqetësimi, të një diçka që ndoshta kjo do ndihmonte para se ajo të bëhet diçka që ti e ndjen, e kupton? Po, unë përmenda edhe më parë për këto tre tumore të kryesore, kancerin e gjirit, kancerin e zorrës së trashë, kancerin e qafës mitrës, janë këto teste depistuese që ne i quajmë, pra pap testi, mamografia skrinuese, kolonoskopia apo po, një PCG. Po, do të thotë këto bën për shkak është kjo pjesë e zëme check-up-it apo e një rutine të përvitshme që njeriu shkon e bën dhe edhe përfshin në këto apo duhet ta kërkosh ekstra? Po, duhet të bëhen një herë në vit, janë të përfshira edhe te check-up-i. Por duhet të sidomos për shkak kolonoskopia në moshën mbi 50 vjeç duhet të përfshihet në protokollet skrinuese. Është e përfshirë, por që të thonë të kryhet nga individët. Dhe mos të neglizhohet apo jo. Po. Qartë. Së është për qejf, pra. Ne, po, kryesore është vizita të mjeku, aty vlerësohet në bazë të informacionit mjekësor dhe risku për të prekur nga tumorat, sepse jo të gjithë njerëzit kanë të njëjtin risk për të prekur nga sëmundjet tumorale. Dhe pastaj është mjeku që i rekomandon se çfarë ekzaminime të tjera duhet të kryej. Po, diçka tjetër në fund, doktoresh, se më merri tani, po kemi dëgjuar gjithashtu parë që për shembull në Perëndim bëjnë edhe teste gjenetike, të cilat tregojnë për prirjet që dikush mund të ketë për apo për të mos e patur një sëmundje të tillë. Janë këto praktika që ndodhin edhe në Shqipëri, ku ti mund të shohësh se sa rrezike. Ndodh edhe në Shqipëri dhe sepse ne sëmundjet tumorale i kategorizojmë në dy grupe, të lidhura me sindromat gjenetike, që janë ato mutacione gjenetike që transmetohen nga njëri brez te tjetri, dhe sëmundjet tumorale që ndodhin rastësisht. Qartë. Dhe do të përmend edhe një gjë që në vendin tonë është futur edhe një teknikë e re diagnostikuese që nuk ka qenë më përpara, që është PET skaneri. Dhe nga kolegët e spitalit tonë ofrohet. Që do thotë një imazheri e imt, pra, të parë. Mirë, shumë mirë, donin ta sillnim pra në qendër vëmendjes, duke qenë se siç tham, data 4 shkurt është edhe dita botërore kundër kancerit dhe me doktoresh Danila Begën sollëm në qendër vëmendjes pikërisht kujdesin dhe parandalimin e kësaj sëmundje. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.